Pse ndalimit e zgjedhjet, vota elektronike në tre bashki të vendit, në zgjedhjet e 14 majit, në Elbasan, në Vorë dhe në Kamës. Çdo të thot, kur do ta kemi rezultatin e këtyre zgjedhjeve? Po implementojmë këtë sistem të votimit me qëllim më së pari për të patur rezultatin e zgjedhjeve në këto tre bashki sa më shpejt jetë e mundur. Dhe sa më shpejt jetë e mundur, konsiderojmë kohën, të themi, rreth një orë pas mbylljes së procesit të votimit. Dhe ndoshta edhe më shpejt, por të themi që brenda një ore do ta kemi rezultatin si për kryetar të bashkisë, ashtu edhe për anëtar të këshillit bashkiak, pra edhe për partitë politike në Elbasan, në Kamuz edhe në Vorë. Është gjithçka gati për këtë proces? Keni pas probleme me burimet njerëzore, me gjithjen e stafit kualifikuar? Akoma nuk është gati, sepse patëm vonesa më së pari në çeljen e buxhetit, në buxhetimin e këtij projekti. Dhe këto vonesa natyrisht impaktojnë edhe vonesa në aspektet të tjera të përgatitjes procesit. Çështja e stafit është në fakt problematike, sepse kërkojnë rreth 433, nëse nuk gaboj, operatorë të cilët do të operojnë këtë pajisje ditën e votimit, apo më mirë të themi do të mbikëqyrin operimin e kësaj pajisje, sepse në fundit do të jenë komisioni i qendrës votimit i cili do ta përdori dhe do ta operoj këtë si pajisje. Është sfidë më vete dhe çështja e informimit dhe edukimit të votuesve mbi përdorimin e kësaj pajisje në këto tre bashki, pra në Elbasan, në Kamës edhe në Vorë, por shpresojmë që koha, edhe pse e ngushtë që kemi në dispozicion, do të na mundësoj që ti përmbushim të gjitha këto obligime. Ishte një eksperiencë e mirë në zgjedhjet e kaluara, në zgjedhjet e përgjithshme, njësia 10 në Tiranë, në Moskaboj? Po, nga jo çfarë ne kemi konstatuar, bazuar këtë konstatim edhe në raportimet e medias, por të vëzhguesve, ndërkombëtarë dhe vendas, të përfaqësuesve të partive politike, por edhe të votuesve, pra sa ne kemi mundur ta kapim opinionin e tyre mbi këtë mënyrë votimi, rezulton që në analizë të këtyre, rezulton që nuk ka patur asnjë lloj problemi në pikpamje të sigurisë, jo, por edhe në pikpamje të saktësisë rezultatit. Ne kemi bërë disa kontrole pas zgjedhore dhe ka rezultuar që numri i votave elektronike ishte 100% i përputhur me fletët e votimit që kemi gjetur në kuti të prodhuara këto fletë votimi gjatë procesit të votimit elektronik. Kjo vlen si për rastin e njësisë 10, ashtu edhe për rastin e Vorës në zgjedhjet e 6 marsit 2022.